Llogaritë e Telekomit të Kosovës vazhdojnë të jenë të bllokuara nga kompania Dardafon, konfirmoi ministri i Ekonomisë Blerim Kuqe. Momentalisht janë të bllokuar prej kompanisë Dardafon, e cila ka fitu kontestën në raport me Telekomin. Gjithë llogaritë kemi të bllokuar, edhe pse kemi pas një proces të zgjatur të mundësisë të arritjes së një marrëveshje. Ministri Kuqi nuk pret ndonjë marrëveshje të shpejtë në mes të Telekomit dhe Dardafonit. Jam i bindur që nuk më mbrana dy ditë ashtu që farë ka thonë sindikati, po jemi në bisedime për gjithë mënyrën. A ka keshpërdor Dardafonit këtë pozicion, është qështje që është një ndërmarrje private, edhe sa herë nuk i pët mundësia, ajo ka me mujtë që ka drejtë, është në përmbarim. Në këtë mbledhje të komisionit u shqyrtua dhe emrimi i bordeve të përkashme në ndërmarrit publike. Deputetja e Lëvizjes Vetëvendosje, Mimoza Kusari Lila, foli për shkeljet që tha se u bën me emrimin e këtyre bordeve. Neni 23.5. Çdo përpjekje për zgjatje ose për trirjen e mandatit të një bordi të përkohshëm të drejtorëve për të jafatit të përcaktuar në paragrafin 4 të këtij neni është ndaluar. E pavlefshme dhe e pazbatueshme. Ne jemi në një proces, më thon, pothuajse kemi avancuar përfundimtar. Po jemi në procesin e ankimit. Deputeti i PDK-s Ferhat Shala pyeti për Trepçën. Përmbarusit për 7.000 euro e kam mbyll konto në Trepqës, rreth 1.300 punëtor, një gigant me specifika teje të veçanta teknike, teknologjike, si ko mundësi që të mos i ketë 7.000 euro në konto në vetë. Deri tani, ju kanë dhënë nga qeveria dikur edhe 7 milion euro. Është fakt, si e thotë zoti Shala, sepse ato sot nuk e kanë asnjë euro në llogarinë e tyre. Po është një fakt tjetër, të cilat na kemi shterë, po thuj se mundësit maksimaliste që kemi pasë në këtë kuptim sa i për këtë Trepqës. Normalisht kë na kemi e tashtë dhe programën për rrimë ekonomike, jemi edhe në Covid, na kemi po kërkes për me ndihmu edhe një herë Trepqës, po të pasë për asysh situata është jo e mirë në Trepqës. Në këtë mbledhje u votua dhe për projektligjin për identifikimin elektronik dhe shërbimet e besuara në transakcionet elektronike.